Titull kryesor të gazetave e hën 16 shkurt 2015. Gazeta Panorama. Si plotësohen dritat 3 formularët për të fituar kompensimin? Botohen formularët që duhet plotësojnë 203.000 krye familjar për të përfituar 648 lek në muajin kompensim, ja vendimi plot. Flet Servet Pullumbi, duhet ndryshime në qeveri, Blushi gaboi me kritikën për reformat. Profesori i PS-s akuza kundër presidentit për ambasadorët, kërkon kompetenca që si takojnë. Rrëfehet babagjyshi shtëpi i vjetrim të veshur si polic. Skandali me kredit në BKT u mashtruan 13 klient. Legalizimet 1050 emra që marrin tapit në Durrës. Paloka për rikandidimin do të vendos vetë Lulzim Basha. Gaqo Çako si e përjetuan artistët politizimin e operas. Koment për eksplozivët dhe koncesionet. Modeli ynë Ermonela Jaho. Arroganca e pushtetarëve po largon shqiptarët. Çfarë zbulon Ukraina? Gazeta Shekulli, ushtarakët ndryshojnë pagat, projekt vendimi, trajtimi veçantë për disa specialitete si dhe ushtarak të lartë, rikthehet dhe ushqimi që e Hoqi Berisha pas votës së 23 qershorit 2013. Artan Didi, anullohen lejet vjetore për policët, grabitja e bankës maskat morën mbi 1 milion euro, telefoni bombës Emilion Gjuta jashita për 2500 lek njërit nga jugu, super monopoli i vend parkimeve të Tiranës, krimi për pasion shqiptari vretisht të dashurën greke dhe më pas veten, Shijak jepe 1050 leje legalizimi për ndërtimet pa leje. Çpenalizimi i kanabisit mjekësor një lëvizje botërore. Qytetarët kundër ndërtimeve të liçeni artificial. Drejtan Bici nuk jam kafshat që në mund të më gëlltis kushdo. Gazeta Shqiptare, debitorët e energjisë rimbursim për ata që paguan në post. Intervist, drejtori i postës shqiptare po bëjmë korrigjime fshati problem. Kualifikimi i mësuesve më 2 mars, del ulëzimi dhe detajet për vlerësimin. Vrau vjerën me vaj të nxehtë në vesh, skuka, më sillni 3 fëmijët dua t'i shoh, fletë dënuara me 14 vite burg, burri më vrau vllajin për akmarrje. Konferenca e Miniut dhe disa pikpyetje për sigurinë, rikonfigurimi rus i politikës greke. OSHE fal 51.000 fatura lista e Shkodrës, ish pronarët 7.5 milion lek për tokat në Bregdet. Parkimi me koncesion qytetarët bëjnë peticion, mos e jepni. Viden ikonat dhe këmbana në kishën e Shën Vasilit, po zhduken traditat në rrezik Gajdia dhe Baklamaja. Aluizni ja lista me 1050 tapi në qarkun e Durrësit. Gazeta Dita, çka ndodhur në shtëpinë me gjethe, ekskluzive ish shefi i sigurimit. Letra e zyliftar Ramizit në Dita, replike ashpër me ish mikun Qani Duraj. Si ka punuar sigurimi i shtetit, a është përgjuar Mehmet Sheu dhe arsyet e eliminimit të gjeneralëve të ushtrisë. Izeta Gjia, intervista e plot, një dëshmi për linjën e tritolit në PD. Pohimet e ish truprojës së Berishës pas fushatës së shpërthimeve të fundit. Basha tenton të ngushtë lojë, ngatron emrin e viktimës. Pyetje përgjigje me kryerin redaktorin. Shqipëria, Silvia Konti dhe Falcone, Bedri Bloshmi një libër për ferrin e spaçit. Zemra dhe rreziqet e fshehta të infeksioneve akute të fytit. Qarku Durrës, lista me 1050 emrat që legalizohen. Aluizni, personat që marrin leje legalizimi të pronës. Gazeta Mapo, videoja e pa publikuar, njeriu bomb edhe pas shpërthimit tek shefi i policisë. Qeveria ndryshon statusin e ushtarakut, rriten pagat dhe pensionet. Debati për ambasadorin, figura e zhitit të nderon kudo. Vdekja e minatorëve, viktima 29 në 8 vite. Pse Basha nuk duhet të rikandidoj për bashkinë e Tiranës? Kaskada e tranzicionit dhe sistemi shëndetësor, me sy mbyllur. Qeveria aptesin për bashkinë e majta mungon Tirana. Meka, biznesi shqiptar shtytës për funksionimin e bursës. Legalizimet lista me 1050 emra që marrin tapit në Durrës. Në vend të një Willkommen Deutsche Telekom. Gazeta Shqip, antarët e kushtetueses pa imunitet. Qeveria kërkon ndryshimin e ligjit për të lejuar hetimet, janë të pandëshkueshëm. Raporti analitik për reformën në drejtësi, gjyqtarët nuk argumentojnë dot vendime, të ndërhyet në arsimim. Kërkohet dhe ulja e çështjeve në Strasburg. Dosjet muri që ndanë ndesh shqiptarët. Greta Koçi me dëmtime të rënda pas koke hundë në ofull. Pezullohen propozimet për ambasador, Ministria Jashtme, procesi do rikthehet në normalitet kur të ndryshojë qendrimi nishani. Kemi një problem me sigurinë kombëtare. Qeveria jep 23 projekte në jug, vetëm 2 në veri. Tritoli, 2 javë burg shitësit të celularit. Golat kuqezi qetësojnë Debiazin për Armenin. Ëndrat e një vjeshte e Aleksandër Lalos. Gazeta Tema. Mos dekretimi i visazhitit, pse hesht Basha dhe Berisha? Basha denoncon vdekjen e minatorit dhe bën përgjigje qeverinë, por nuk i di as emrin viktimës. Ngjela, nishani kërkon të bëjë rëmuj me emërime që nuk i ka të tia. Prokuroria kërkon 15 ditë burg për Emilion Gjutën, nuk e tregon personin që i bleu celularin. Mero baze, përse Basha po shkon drejt vetvrasjes politike? Merkel këtu, Merkel atje, Merkel kudo. Perëndimi është kthyer kundër vetvetes, nuk ka më kohë për Athinën. Antena brenda familjes Kunati sqaron fancat për aksidentin e Gretës. Ukraina, kjo është loja e Putinit. Gazeta 55, qeveria ha në Kandar të përmbyturit. Rama lënë në qiell të hapur banorët e lagjes Kushtrimi, sot dita kur vërsulën ruspat. Fokus e Rama 2 dele 300 pare dhe një palë 500 euro.
Replika e minatorëve, qeveria e vetmja fajtore për vdekjen e minatorit ishte paralajmëruar për gjendjen. Fakti, gjimnazi Daskal Todri në Elbasan duhet bëhet shembull për përdorim droge kurse jashtë shkollore. Analiza minatori i vdekur në Pukë, Rion Velia dhe Rama, larg duart nga pranvera arabe, Bujar Nishani, Kroacia shembull suksesi, modeli që Shqipëria duhet të ndjekë. Alo, Washingtoni si shkruhet shqip kjo fjalë? Provokimet e Edvinit me komunitetin katolik dhe cënimi i marrëdhënieve me Selin e Shenjtë. Krimet e brigadave partizane me popullsinë civile. Integrimi, zëvendës kryetari i LSI-s Petrit Vasili në luftën kundër krimit të organizuar bien dallimet majorancë opozit, majoranca po ecën me këmbgulje në rrugën e reformave dhe prandaj ka debat. Teda Gjosha, integrimi në BE, Shqipëria në rrugën e duhur, Kosova meriton liberalizimin e shpejtë të vizave. Majlin Dazimi, për 2014-ën kemi bilanc pozitiv, do të rrisim gamën e shërbimeve. Kosova ka nevojë për ndihmë, zgjedhjet e vështira përpara Europës. Standard, ligji i ri për plasja për DPS, kur deputetët me dosje kriminale ikin nga parlamenti. Ishte përndjekurit politik lista me emrat 1000 përfituesit që marrin këstin e parë, të tretë dhe të katërt. Vdekja në Munell, Basha publikon SMS-n e minatorit pse tragjedia do të ndodhte. Ngjarje në Greqi, ndaose ishte shqiptar 30 vjeçari vret të dashurën greke dhe veten. Grabitja e katër thazëve me para, zbardhën dëshmitë erojeve të bankës na drejtuan armët, nuk kemi lidhje me autorët. Kur Frank Bardhi drejtoi papës për gabimet e meshtarëve. Telegraf, babzia me emrin Alp Telekom gjendet 15 cm mur ndarës nga gjykata e lartë. Ish komisari i shkollës së bashkuar Ksenofon Çoni. Intervistë me Aldo Bumçin, projekt ligji Bushatit godet parlamentin, shmang presidentin, shkatron diplomacinë, emërimet në diplomaci, dekriminalizimi dhe reforma në drejtësi. Javë protestash, mjekët dhe mësuesit sot fillojnë greva, të njëjtën protesta para bashkisë së Tiranës për parkimet. Drejtësia shqiptare, ja kompanitë dhe institucionet që të përballen sot në gjykatë, shkelja e ligjit 8652 për koncesionet. Koncesionari turk i Munellës i merr jetën minatorit para një jave, ministria deklaroi se minjera është e sigurt. Shëndet Plus, kistet në veshka trajtimi, nefrologja Benereta Hoxha shpjegon problemet dhe kurimin e kisteve, Florian Toti, diabeti, kurat dhe dietat ushqimore, dhimit e kokës si duhet trajtohen, bryli tenisit, kurimi sëmundjes, patologji, diareja, shkaqet dhe këshilla praktike, urdhri i infermierit, do të vi dita kur do t'i kërkojmë bluzat e bardha, ç'duhet të mësojmë fëmijëve për seksin, implantet e dhëmbëve, rëndësia e tyre, dyer operacion nga multivitaminat e skaduara. Panorama Sport, dyshime për skenar, shkëmbi, gjyqtarët gabojnë me qëllim, Tirana është më e fortë se Kuksi, do jemi ultras kundër veriorëve. Kampioni Skënderbeu, djapë se sulmi kundër nesh nuk është një rastësi. Kryevepër e Mehës, Roshi, herot e Frankfurti, Interisti Hysaj, asist perfekt, shtanget Milani, Debjazi, Sali i kthehet për një muaj. Shën Valentini në futbol, gola dhe puthje, Partizani nuk fiton kur sa herë pëson gol. Rajneri nuk lëviz, Sinani në dilemë. Bylisi mund Sopotin kaos të Librazhdasit. Guarin ma gjeps Interin, Juve ngec me Cezenën. Triplet e Mesit, Barcelona nuk përmbahet. Marshon Arsenali, Giroud bën gjithë shka. Gazeta e Sportit, Bosi Jamun, intervista Gjani Debjazi, tani më vështirësojnë zgjedhjet për formacionin, Gazhi do të luaj ku të themun, më vjen mirë që po shënon, Serbia s'ka mbaruar ende. 6 pik diferencë, 6 hallet e Duros, tifozët duan reagim, s'ka sulmues për zëvendësuar Racic, mbrojtja nuk është më e mira, vuajti, Nexhibi dhe Bylik Bashi se pranojnë Stolin, ekipi nuk reagon kur pëson, nuk ditë fitoj, Stoli s'bën diferencën, Mea çmend Evropën, gol si Cristiano Ronaldo, Roshi bëhet eroi i Frankfurtit, tjetër gol për fitoren, Super Guarin, Interi Poker ndaj Atalantës, barazimet, fundi ndal Kreun, Roma dhe Juventus nuk fitojnë, Gjermani, Müller, tani nuk ndalem, i fitojnë me gole Ade dhe ndaj Shakhtjorit. Spanjë, Barcelona 11 fitore radhazi, Messi arrin tjetër rekord. Nën kampionët, Kuksi, makineri perfekte, Page, Lopez, Tevez dhe Robben. Flamurtari, qetësohet Ramela, Gelashvili kthehet në vlorë për një javë. Kategoria e parë, Pepa fut në garb Bylisin, Sopoti nuk ditë fitoj. Sport Plus, Yllisheu, Partizani e humbi kampionatin. Flet Gjani Debjazi, dëmtimi i Salihit asgjë shqetësuese. Shak Interi shpërthen, Hysaj ndal Milanin, ngec Juventus. Spanjë, Barcelona e njëta muzikë, Neymar, Messi, Luis Suarez. Arsenali kualifikohet, vazhdon ëndra e Bradfordit. Ibrahimovic tatuazh kundër urisë në botë. Alban Mea gol si Cristiano Ronaldo. Magjistari Odise Roshi hipnotizon portierin. S'ka premio për flamurtarin, kupa e shpërblen atë. Rajneri çështje në Shkodër, të ik apo të qëndroj. Teuta ndjen presionin dhe rrezikun e mbijetesës. Kuksi mendon kupën jo për Skënderbeun. Baka e sfidon Peçin në krye se jemi Tirana.